Shumë të moshuar në Shqipëri e kalojnë festën e ndrimit të viteve vetëm. Ish koloneli Ibrahim Koç, ai është njëri prej tyre. Edhe pse babai i dy fëmijëve prej vitesh ai është i vetmuar, teksa fëmijët i janë larguar. Edhe viti 2020 do ta gjej 73 vjeçarin Ibrahim Koçaj të vetëm në tryezë, pas kënd me të cilin të shkëmbejë një urim. Ibrahimi është një nga shumë të moshuarit në Shqipëri, të cilët braktisja dhe emigracioni të rinjve e ka dënuar me vetmi. Vetmi, e cila ndjehet më fort se kurrë në net si ajo e ndërimit të viteve. Me një karrierë të shquar si kolonel dhe me eksperiencë si specialist në fushën e artit, Ibrahimit i kanë mbetur vetëm kujtimet. Jeta ime ka filluar me karrierën ushtarake dhe në mbyll po me karrierën ushtarake. Unë jam kuadër i vjetër ushtërisë, së cilës i kushtova jetën time, gjithë devotshmëri, gjithë besnikrin, gjithë përkushtimin tim dhe i kreva detyrat më së miri si mbas mendjes tim. Ish bashkëshortja e tij është ndarë nga jeta, teksa nga martesa me të, Ibrahimi ka dhe dy fëmijë, të cilët i takon rrallëherë. Por, edhe qyqja kur ngelet vetëm, ullet në i pemë, qëndron, dhe këndon për të mbledhur fëmijët e saj. Edhe unë në të moment që jam. Kam dy djemë, djalë i madh është jeton një shtetit me familje ti, a i shte për i lumë të i knaqër, në kam knaqësin si prins të psa ta e përgati dhe për jetë, dhe a i doli shumë i për tot i jetë së vetë. Me të ta ishtë në drejtim të paditur, po për mua tani nuk e di se ku ndodhë, sepse jada lëvis, punar lëvis, aktive lëvizit. Ibrahimi tregon se ai e feston vitin e ri si të kishte sofrën plot, teksa kujdeset vetë për gjithçka. Unë dhe pse jam i vetëm sot familjen time, unë masat përgatitore për krishtin lirë, se vitin unë i bëj si kur kam jo 2 vetë, po si kur kam 22 vetë. Derën, me thënë drejtën, unë këto 2 netë, unë e leha për 2 shëmë të hapër, kushdoj vej ishte mirë pritur, me gjithat mirat. Vetmin e kalon duke shkruar, teksa së fundmi ka botuar dhe 2 libra. Para se të tiki, të të partë e mi, që më ka marrë mali shumë, me ndovaj që për hatër, për kujtim tyre, për atoj do vim mbraba, të lid da të shkruaj që të mos në mbas as emri, as vari. Por, pavarësisht vetmis, 73 vjeçari karakterizohet nga forca dhe vullneti, që e shprehe dhe në urimin e ti për gjithë shqiptarët. Njerës, që ndroni në shpitë tuaja. Njerës, punoni sa ti në mundësi. Njerës, mos ju mbisni shpresat. Diçka me mirë do vi në basë një tërmet, në basë një lufte, sepse puna dhe derësa për presë, mobilizimi jonë do të bëja të mposhim edhe atë që neve nuk e kemë besuar.